Zonja Arifi, cila është klima në cilën u mbajtë raundi i parë i zgjedhjeve në Maqedoni? Raundi i parë i zgjedhjeve shkoi në mënyrë të qetë. I tillë ishte edhe raporti i OSBE Odirit. Dhe nëse flas për veten time, jam jashtëzakonisht e kënaqur. Meqë ndoshta ishte shumë pak, 1% shumë e vogël që nuk arrita që të futesha që në raundin e parë që të fitoja tetovën. Mi po diferenca ndërmjet meje dhe kandidatit me cilin do dalë në balotazh, është afër 5.000 vota që fletë për një mbështetje serioze dhe të madhe nga elektorati. Cilat janë pritshmëritë tuaja për raundin e dytë? Po, në raundin e dytë pres që qytetarët edhe njëherë të vërtetojnë mbështetjen që më kanë dhënë. Pres që kjo mbështetje të shtohet akoma më tepër, duke u nisur nga fakti që fushata ime ka qenë pozitive dhe e bazuar kryesisht në argumentin dhe punët që janë bërë dhe jo në gjëra virtuale. Dhe mendoj që kjo mbase ka pasur ndikimin e vet në vendosjen e elektoratit. Zoti Gruevski në fakt foli për parregullsi e madje edhe për dhunë në zgjedhje. Në fakt, unë mendoj se, si të them, parametri kryesor apo dëshmia kryesore për kualitetin e zgjedhjeve është rezultati preliminar apo raporti preliminar i ODIR OSBE-s, që i kanë njohur këto zgjedhje si legjitime të drejta. Normalisht që këto zgjedhje kanë sjellur një ndryshim të madh politik. Ai ndryshimi i madh politik është që në një shumicë të konsiderueshme, Lidhja Socialdemokrate e Maqedonisë ka shënuar fitore dhe ka ndryshuar, si të them, harta politike e Maqedonisë me këto zgjedhje dhe kjo e arsyeton ndoshta pakënaqësinë e zotit Gruevski. Mirpo normalisht që procesi i përfundimit politik të zotit Gruevski është një proces që ka filluar më herët dhe që tani më normalisht pas zgjedhjeve të dhjetorit, zgjedhjeve parlamentare, popullata ka qenë, si them, më e lirë, më e rehatshme, më pak nën presione që të mundte të vuloste atë qëndrim shumë të vendosur që koha e Gruevskit të kishte kaluar dhe përfunduar në Maqedoni. Analistët Maqedonas kanë thënë se pas këtyre zgjedhjeve, Maqedonia mund të shkojë në zgjedhjet parakoshme dhe mund të jetë vetë LSDM që do t'i kërkojë këto zgjedhje. Si e shikoni ju situatën? Kam mundësi, do me thënë, ka logikën e vetë kjo. Ka logikën e vetë me qenë se qeveria e cila u formua pas zgjedhjeve të dhjetorit është një qeveri e cila ka një shumicë të ndjeshme, të butë. Nuk është qeveri e një shumice shumë të fortë, në të cilën fjalë shumë të rëndësishme kanë edhe dy parti politike shqiptare, Bashkimi Demokratik për Integrim dhe Alianca. Dhe normalisht që po të ndjekim logjikën politike, liderit të LSDM-s apo vetë LSDM-s sigurisht do t'i konvenonte që në një raund zgjedhjesh të parakohshme të forconte shumicën në parlament, gjë që sigurisht e ka strategjike dhe të nevojshme. Mirë po për të sillur një vendim të tillë, është kryesore se çfarë do thonë partitë politike shqiptare, në këtë rast Bashkimi Demokratik për Integrim më shumë si parti më e madhe, po edhe partia tjetër shqiptare. Kështu që prandaj unë mendoj se në zgjedhjet e parakoshme nuk do të shkohet pa një konsensualitet politik dhe etnik. Juve thatë që tashmë pas këtyre zgjedhjeve harta politike e Maqedonisë ka ndryshuar. Po pozitat e shqiptarëve. Mendoj se pozitat e shqiptarëve janë shumë më të favorshme në një qeveri si edhe në një qeveri reformiste. Duhet pasur parasysh faktin se koncepti politik që ka udhëhequr do të thënë Gruevski dhe VMRO për 10 ditë me radhë ka qenë një koncept etnocentrik, i cili i ka vendosur në siklet cilën do qoftë parti politike shqiptare që do të duhej të bashkëpunonte në atë sistem. Dhe një qeveri e reformave, si që është kjo, dhe e cila nuk
bazohet në ndarjen etnike të Maqedonisë, po tenton që të gjej elementet e ndërveprimit politik dhe shoqëror ndërmjet qytetarëve. Mendoj se është shumë i rëndësishëm dhe kjo u jep më shumë shans shqiptarëve, po normalisht jo vetëm më shumë shans, po u jep edhe më shumë obligim, se tani nuk mund të gjejnë arsyetime në qoftë se nuk do t'i kishin kryer obligimet ndaj qytetarëve të tyre, të cilat janë shumë të rëndësishme për votuesin shqiptar.